Sot përkujtojmë 379 vjetorin e ndarjes nga eta të i peshkvi shkrimtarit, leksikografit, folkloristit dhe etnografi shqiptar Frank Bardhi. Frank Bardhi u lindë në vitin 1606 në Kalmet në krahinën e nënshatit të Zadrimës. Vinte nga një familje klerike Zadrimës, studiojnë në seminarin e Loretus Niteli. Frank Bardhi ishte i peshkvi sapës, ishte shkruesi i pari një fjallori për gjuhën Shqipe, i cili ka rrëth 5.000 fjallë të përkëthyre nga latinishtja në Shqip si dhe numëror e imra vondesh, dhe një sasi të urta e shprehi e sh të mbledhura në krahin e të ndryshme të Shqipëris. Kjo bënë që bardi të jeti leksikografi i pari i gjuhës Shqipe dhe folkloristi e etnografi i pari Shqiptar i njohur deri më tani. Vepra më e njohur e bardit është apologjia Skenderbeut, butuar në latinisht më 1636 në Venedik. Gjesh Kastrioti e Pyriotas i qua zakonisht Skenderbe, princë trim bitrima dhe i pathu e shimi Shqiptarve, u kthehet bashkat dhe tarve dhe atë të ti. Vepra në të vërtet është një apologji i mbrojtje që i bën autori Skënderbeut si bir dhe heroj i popullit shqiptar, prandaj dhe është quajtur Apologjia e Skënderbeut.